Ne I bashkangjitemi me Maqedonisë së Veriut në shënimin e 20 vjetorit të nënshkrimit të marrëveshjes Kornisë të Ohrit. Kjo marrëveshje e rëndësishme jo vetëm që I dha fund konfliktit të vitit 2001, por gjithashtu përcaktoi planin për një shoqëri të barabartë dhe më gjithëpërfshirëse, një proces I cili vazhdon edhe sot e kësaj dite. Edhe pse nuk ka qenë aq e lehtë, jam e kënaqur të shoh se si Maqedonia e Veriut ka arritur paqen dhe vazhdon ndërtimin e një vendi më të barabartë dhe më të përparuar për të gjithë. OSBE është krenare që ka qenë pjesë e këtij procesi dhe jam e lumtur që Maqedonia e Veriut do ta përdorë këtë përvojë të vlefshme kur të kryesojë me OSBE-n në vitin 2023. Ne do të vazhdojmë ta mbështesim Maqedoninë e Veriut në këtë rrugëtim dhe mbetemi të përkushtuar përmes misionit tonë në Shkup, ta ndihmojmë Maqedoninë e Veriut në zbatimin e dispozitave të marrëveshjes Kornisë të Ohrit. Qeveria dhe populli mund të llogarisin në mbështetjen e OSBE-s. Marrëveshja Kornisë e Ohrit e hapi rrugën për ndryshime kushtetuese të cilat I ndihmuan komunitetet e Maqedonisë së Veriut në përpjekjet e tyre drejt përfaqësimit të barabartë, arsimit, kulturës dhe përdorimit të gjuhës. Marrëveshja vazhdon të kontribuojë në përpjekjet për arritje të kohezionit social në shoqërinë e larmishme të Maqedonisë së Veriut. Komisioneri I lartë Max van der Stul luajti rol të rëndësishëm në themelimin e Universitetit të Evropës Jugëlindore në Tetov, dhe që atëherë komisioneri I lartë I OSBE-s ka vazhduar ta inkurajoj arsimin e integruar si mjet për të sjellë së bashku nxënësit dhe studentët e komuniteteve të ndryshme. Institucioni im vazhdon të mbështesë përpjekjet në vend drejt ndërtimit të një shoqërie më kohezive. Ekzistojnë fusha të ndryshme në të cilat misioni I OSBE-s në Shkup ndër vite u përpoq të ndihmojë shtetin në zbatimin e marrëveshjes Kornisë të Ohrit. Siç theksohet në anekset e marrëveshjes Kornisë të Ohrit, ne luajtëm rolin kryesor në integrimin e brendshëm të policisë. Ne gjithashtu mbështetëm decentralizimin dhe reformën e institucioneve shtetërore dhe gjyqësorin, si dhe përpjekjet për të krijuar kohezion shoqëror dhe për të arritur tolerancën. Në të gjithë këtë angazhim, ne jemi udhëhequr nga parimet e përfaqësimit të barabartë dhe multietnicitetit të mishëruar në marrëveshjen Kornisë të Ohrit.